Ndollimi në fshatin Grish të Malësisë Malle, pikërisht në urat e liçenit të Shkodrës, vetëm 200 metra pas meje, është vendi ku një ditë më parë u rrëzua helikopteri i Ministrisë së Mbrojtjes me 3 persona në bord, ku mbeten viktima dy pilotët, Florian Delijaj dhe Donald Hoxha, ndërsa i plagosur i tjetër Gerald Baramuça u transportua nga banorët e zonës për në spitalin rajonal të Shkodrës. Kur janë bërë 24 orë nga ngjarja tragjike ndodhur në fshatin Grish, ku dy pilotët humbën jetën dhe një tjetër u plagos, akoma nuk ka nisur operacioni për nxjerrjen e helikopterit të Ministrisë së Mbrojtjes, Kugar, EC-145. Fshatin e ka plakosur heshtja, ndërsa banorët janë mbyllur në banesa dhe kanë frikë që të japin detaje më shumë se ajo çfarë është publikuar. Forcat e policisë dhe shërbimi informativ ushtarak në atë zonë nuk lejuan që t'i afrohemi vendin ngjarjes, ndërsa në liçen ndodhet një anije policisë kufitare që ka marrë urdhrin për të qëndruar në vendin e rrëzimit të helikopterit. Në afërsi të vijës liçenore, takojmë një banor të zonës, i cili kishte qenë aty kur ka parë helikopterin që po rrëzohej. Atëherë ka ora 2:00 e unë ju me një zhurm, unë ishe mërë në shtëpi, tha gruaja diçka po bën zhurm, jetë zakur, dola, po helikopteri ka kalon të njitur me shelqet. Edhe në moment, na ishim mërë, s'njohat e aj rabum, në ju me krizmen, këtu në fakt ka në një qëbanesh me një me idealoq, kanë qitë kushtrimin, ka marë tjatin aja qëbanesh, a i thonë Fadil, edhe ata janë mënu me mujtë me hi, për s'kanë mujtë. Ate ka këtë një peshkatar këtu, edhe në kohën kërë ka po, ka dalë një prej të në ka thirë, ka qitë kushtrim. Për nim, si për funim, kanë hi dy vetë prej ne dhe kanë një mua të kanë zjerë. Kënarë këtu, ka abonua pak, do me thonë marë forcët e policisë i njëftun. Si pas banorit, helikopteri po vinte nga zona Malazeze. Nuk ka pas gjatë tyre ditëve pilotime nga helikopter ndryshëm apo? Nuk kena një gjua. Vetëm zonat larta shumë mundet para 2 jave që kanë kalua, por në këtë kohë, para 10 ditëve këtë jave ja. Në pa kur gardhë, një tënë me shelë që ka arë prej ka i Gustavi, këtu e kena pa dhe me thonë që kuptuame se nuk është. Ishte poshtë, nuk ishte në ekuilibër. Edhe ajo në e boni një me dyshuat e mësë në lëshuat të në lagje kanë orë tu. Po, sa vënoj lagje më orë me i fjallat e kanë një për bërë e kënë zirat. Për shkaqet e rrëzimit të helikopterit në liçenin e Shkodrës, deri tani nuk jepet as një variant zyrtar, ndërsa jo zyrtarisht flitet për defekt teknik, ndërsa pritet që të njësë puna për nxjerrjen e helikopterit me mjetet të sofistikuara të Ministrisë së Mbrojtjes, për shkak se është fundosur në ujë, pritet që të jetë një proces i vështirë pune, ku pas hetimeve paraprake, helikopteri do të transportohet drejt Ministrisë së Mbrojtjes për hetime të mëtejshme.